Temperaturat e larta të këtyre ditëve kanë ngritur numrin e pacientëve. Vizitat mjekësore janë shtuar edhe në qendrë numër 4 të mjekësisë familjare afër tregut të gjelbër në qytet. Shefi kësaj qendre, mjeku Avnin Eziri, thotë se ardhja mërgjimtarve nuk e ka shtuar numrin e pacientëve, por vapa e madhe që ka përfshirë edhe vendin tonë. Ardhja diasporës nuk ka shtuar numrin e pacientëve, por me temperaturat e ngritura enorme, ditëve të fundit e kanë rritë në fluksin e pacientëve, të cilët kryesisht po paraqiten me vjellje, barkëqitje, temperatura, kokdhëmbje, humbje të lëngjeve, kryesisht këto simptome pikanë. Neziri thotë se shumica e pacientëve nuk kanë komplikime serioze, por sikurse edhe në thirrjen e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, edhe Neziri kërkon që qytetarët të kenë sa më shumë kujdes gjatë orëve më të nxehta të ditës. Në qendrën tonë nuk kemi pas komplikime. Mire kemi menaxhuar situatën, nuk kemi pas komplikime, edhe pse kemi pas pacientë edhe që kanë smundje kronike, po që edhe i ka përfshirë kjo viroza e verës. Dhe kryesisht po kemi të bëjmë një viroz që po shkakton barkëqitje, po shkakton vjellje. Po qëllimi ju është që mos në ordinit të dejdrimi dhe mos kemi komplikime të ata që kanë smundje kronike. Ministria e Shëndetësisë me rekomandim të institutit ka kufizuar orarin e punës në disa sektor, ku punëtorët i ekspozohen më shumë diellit si në ndërtimtari, por derisa institucioneve publike dhe kompanive private u është kërkuar të lirojnë nga puna personat me sëmundje kronike. Gjatë temperaturave të larta për shkak të vështirësive të trupit për të rregulluar temperaturën e brendshme dhe për të eliminuar nxehtësinë e grumbulluar, rritet rreziku i raskapitjes nga nxehtësia dhe goditja, thuhet në paralajmërimin e institutit. Si rezultat i kësaj, nxehtësia ekstreme mund të përketsoj gjendje shëndetësore të personave që kanë sëmundje kronike, paralajmëron Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Edhe Neziri u kërkon qytetarëve që t'i respektojnë rekomandimet për të mirën e tyre. Rekomandimet i kanë dhënë edhe Ministria e Shëndetësisë dhe edhe Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, po edhe na, sot po mundemi për japim këshilla me gojë pacientëve, në që në orët e pikut, për orës 11, në ora 16, të mos se ekspozohen diellit, të marrin lëndë sa më tepër, të pinë bona kundër temperaturës që ne i preferojmë. Pra qëllimi i jonë është që mos të vinë deri te dehidrimet. Ai u rekomandon prindërve që të mos i vaksinojnë fëmijët derisa të kaloj vapa e madhe, për shkak të ndikimit që mund të kenë temperaturat e larta të vaksinuarit. Po moshat më të rrezikuara të vjetrit, pra dhe fëmijët. Bile. Mendimi im është që edhe vaksinimi i fëmijëve të shtyhet për çet periudhën e temperaturave enorme që janë. Pse marrja e vaksinës e provokon sistemin imun, po edhe temperaturat e larta e lodhin sistemin imun, kështu që nuk çon pesh për shkak pse shtyhet në javë 2 marrja e vaksinës. Domethënë, moshat më të rrezikuara janë fëmijët dhe të moshuarit si ata me smundje kronike. Parashikimet e meteorologëve janë që gjatë kësaj jave temperatura do të jenë sërish të larta dhe ato mund të ndikojnë negativisht në shëndetin dhe mirëqenien e qytetarëve, sidomos te grupet më të cenueshme.